Gushti do të jetë një muaj aktiv për Partinë Demokratike, demokratët do të vijojnë procesin e përzgjedhjes së kandidatëve, finalizimin e programit qeverisës dhe përgatitjes së strukturave për zgjedhjet, Kështu para ditës së nesërme, demokratët do të mbledhin forumet me të në forumet më të larta vendimtarë së kryesit dhe këshillën kombëtare të PD-s, të cilët do të vendosin për ngritjen e Komisionit të vlerësimit të kandidatëve. Komisioni do të ketë pesë persona në përbërjen e tij dhe do asistohet nga sekretariati ndihmës i komisionit i përbërë nga dy persona, modeli konservatorë britanik që kanë asistuar PD-n së bashku me republikanët amerikanë dhe CDU-n Angela Merkel u votuan në kuvenin kombëtar të demokratëve në ndryshime statutore, komisioni i vlerësimit si një strukturë besueshme dhe me integritet do të bëjë seleksionimin e kandidatëve të propozuar për debu deputet, deri me tani janë zbuluar emra dy prej themelues të BD-s, Gencer Uli dhe Besnik Mustafait, të cilët do jenë pjesë këtij procesi që ndodh për herë të parë në Shqipëri. Instituti Republikan Amerikan, Konservatorët Britanik dhe Forcë Politike të PPB-s që kanë ndihmuar Partinë Demokratike për këtë proces, duan tash ndërrojnë atë në një model të demokratizmit dhe të forcë politike për të gjithë rajonin. Propozimet e tjera ende nuk janë bërë publike, por komisioni është konceptuar që të ketë në përbërje jo vetëm ish drejtues të lartë të PD-s, por dhe personalitetet e shoqërisë civile dhe medias, përfaqësues të botës akademike e të tjerë. Ky komision bën vlerësimin e çdo kandidati nëse përmbush apo jo kriteret e parashikuara me detaje në udhëzimin për funksionimin e procesit. Korpusi i njerëzve me influencë në mbështetje me aftësinë e fushë ndryshme që do përzgjidhet nga komisioni do të shkojnë më pas për votim anëtarësisë e Partisë Demokratike. Nga procesit 6 javoj propozimet e emrave janë identifikua një numër i lartë kandidatësh në 12 qarqe, ku bje në syse se emrave të njohur, ka shumë emra jashtë strukturëve të partisë, kryesisht nga botë akademike dhe shoqëria civile, sipas burimit nga Selia Blu, kjo do të thotë interesi demokratëve është identifikimi dhe përzgjedhja e ekipit më të mirë për të fituar zgjedhjet parlamentare dhe formuar qeverinë e re.